Përshëndetje dhe Litway kthehet në ekran me një sezon të ri, më intensiv, më sfidues, më inspirues se kur. Ju presim çdo të diel në ATV. Rrugtimi sapo ka nisur dhe çdo të diel mbrëma do jemi bashkë për pyetje, përgjigje, debat dhe momente që nuk harrohen lehtë. Kush është mysafirja jonë e parë dhe kë do ta kemi përballë? E zbulojmë. Valbona Mhilli është gazetare dhe prezentuese televizive, e njohur për energjinë dhe karizmën e saj. Publiku shqiptar e ka parë edhe si banore të Big Brother VIP Albania, ku spikati për stilin e drejt për drejt dhe personalitetin e fortë. Valbona është edhe zjarr edhe ujë, sepse ndezë shuan sa herë të doj. Më shumë zjarë apo ujë, Bona? Vënde. Edhe zjarë edhe ujë, edhe trazoj, po edhe djeg her pas hera. Edhe që të qanë? Pa diskutim. Kjo është arma ime më e mirë. Një armë që ndoshta jo të gjithë e dinë, vetëm ata njerëz të cilët janë afër meje dhe e provojnë çdo ditë këtë gjë. Kur takova, më reflektove energji pozitive. E pak ndoshta nga eksperienca jote e fundit në ekran, njerëzit e kanë përshtypjen që je pak Bona më e ashpër. Pse ka mbet kjo për Bonën? Po dëgjoj, besoj që kur je pjesë e një reality show, edhe ndodhesh mes disa situatash që ti nuk i kishe imagjinuar kur që do të ndodhin në jetë, unë jam gjundur në disa situata ju fort të mira, me thënë drejtën, të sikletshme, situata që më përpara në jetën time nuk isha përballur kur, dhe kanë parë një anë jo të mirë, ndoshta të mërzitur Bonën, ndoshta ajo ana për të kthyer një përgjigje jo të mirë një banori tjetër. Unë them të drejtën, mendoj që ja kam kthyer ashtu siç më ka ardhur pyetja ose ngacmimi në atë program. Të ndoshta ka ngelur nga kjo, ose nga fakti që kishte shumë zhurmë dhe kishte shumë ngritje tonalitetesh zërash, edhe një ndër zërat që dominonte në ato shtëpi ishte zëri im. Le të kthehemi pak edhe tek fëmijëria jote. E di që ke lind në Puk, por je rrit në Tiranë. Si ka qenë ky tranzicion i jetës, edhe pse nuk e mban mend se në moshë 3, por ke thënë që familja ka qenë në kushte të vështira. Të ka mbu kjo më të fortë ty? Patjetër, unë besoj që jam kaq e fortë fal vështirësive që unë kam hasur në jetë. Ardha në Tiranë ka qenë shumë e vështirë për familjen time, unë shumë e vogël asa kohë, në një moshë të vogël, por duke u rritur dhe duke i parë edhe vetë, duke i prekur nga afër vështirësitë e familjes. Duke parë një familje të madhe, edhe të rritur me vështirësi të mëdha, të kesh dëshirë për të pasur diçka, po duke mos pasur mundësi për ta pasur e për ta siguruar nga ana tjetër. Edhe pse i mat ka punuar shumë edhe na ka rritur me të gjitha të mirat, që ai sa kishte mundësi për të na ofruar në ato kohë, derisa ne u rritëm, u bëm edhe ne madhor, të përgjegjshëm, punëtor, edhe u bëm krah edhe për babin edhe për gjithë familjen. Ju këtë thonë që kohët të vështira krijojnë njerëz të fortë, ndërsa kohët të mira krijojnë njerëz të dobët. Ti ke thënë që njerëz nuk kanë pas besim në ty. Atë kanë mbajt familja që me të shty ty rreth rrugës së televizionit? Ka qenë besimi i tyre? Po, pa diskutim që po. Do të thënë, vetëm besim që ka marrë nga familja ime ka qenë ai babait. Sepse mami nuk e besonte kur, dhe madje i thoshe gjatë gjithë kohës babit që mos se merr vajzën në qafë. Kanë qenë kohë të vështira, vite jo fort të mira asa kohë, ndërkohë që unë rritesha, edhe babi më dërgonte të merja pjesë në programe të ndryshme, nëpër Tiranë ndodhnin ngacmime të vajzave të vogla, ose frika e madhe për të qenë vetëm, edhe gjithmonë duhet të isha shoqëruar nga dikush, sepse meraku i mamit edhe i familjes ishte shumë i madh. Do të thotë babi të ka shoqëru? Po, babi ka qenë gjatë gjithë kohës me mua, i vetmi që më ka dhënë besim, i vetmi që thoshte e di unë, domethënë e di unë se çfarë po bëj, domethënë nuk i jepte shpjegime të mëtejshme. Unë jam kjo që jam vetëm fal babit. Duke që babi ka qenë edhe krenaria, po edhe plaga jote.
Cila këshill të përcjell gjithmonë e ti? Mua më ka ndodhur shumë gjëra në jetë, si çdo kujt, dikujt më shumë e dikujt më pak. Dhe gjatë situatave që më ndodhnin, unë mërzitesha dhe thoja, po, dëgjoj base kështu më ndodhi, ose kështu ma tha, ose kështu më tha në punë, ose kështu më tha i kolega, po kështu më tha një njëri tjetër. Edhe gjithmonë thoshte, mos u kthe kurrë në të njëjtën monedë. Ti mëso. Edhe meri më të mirën të diskutimit që ka ndodhur, mos u barazo kurrë me duke i thoni fjalë keqe nëse rastet ka thoni fjalë keqe, në rastet ka mërzit, mos e mërzit, sepse ti tregon veten tënde. Nga ana tjetër më thoshte, kur diskutoshëm, më thoshte, po ti duhet ta bësh këtë, po ke për të bërë atë, duhet bësh i domosdoshëm një jetë. Në rast se ti nuk bëhesh i domosdoshëm, atëherë çdo gjë ka marrë fund, sepse nëse do të jesh e suksesshme, ti duhet të bëhesh e domosdoshme për diçka. Dhe një virtyt tjetër që e kam mësu edhe e kam edukat nga babi im, është që duhet të jesh mirënjohëse. Edhe babi im ishte njëri shumë mirënjohës, sepse dhe ati dikush ja ka zgjatur dorën kur ka ardhur në Tiranë. Dhe për gjithë njerëzit që nena i zgjatën dorën, në hapën dyrë, qoftë edhe për të provu mu si prezantuese, për të më dhënë mundësi të më dëgjojnë zërin, për të më dëgjuar mënyrën se si unë prezentoja në asa kohë. Papi më thoshe kur mos e harro se si ke nis edhe a ishe të ka zjatë dorën. A të mungon sa të puna? A mungon. Është, ti e the shumë mirë, është, ka qenë mbështetja më e madhe, po është plaga ime më e madhe një jetë se nuk mujta me shiju babin, asa do kisha dasht ta shijoja. Tregove që të ka jop mjaftueshëm këshilla edhe për botën e televizionit, edhe ka qenë pjesë e pashmangshme imja që të kem përballë dhe mos të pës pak për skandalet kur ishte prezente në një emision. Çka do doje të bëjë ndryshe sot kur e sheh eksperiencën e kaluar? Asgjë. Asgjë do doje. Do doje që ndoshta atë situata menaxhoj pak më ndryshe? Jo, asgjë, do me thënë nuk do doja të bëja ndryshe absolutisht asgjë. Gjithmonë ka një arsye pse ndodhin të tilla situata. Në qoftë në situatën që u ndodha unë, qoftë në situatat e tjera që të ofron jeta, dhe mendoj që ka qenë një mësim i mirë, sepse ti mbas 8 vitesh eksperiencë televizive pa u shkëputur në asnjë ditë dhe duke punuar në mënyrë sistematike, edhe duke qenë shumë produktive në punën që ti bën, në projektet që unë kisha marrë përsipër, që kisha drejtuar projekte të suksesshmes, ndodhi ajo situatë që ndodhi në orën 6 të mëngjesit, sapo është ndezur drita e kuqja e kamerës dhe ndodhi ajo ngjarje historike. Pa diskutimi, ndodh çdo kujt, kanë qenë gazetarë. Po mërziten atë kohë se ke qenë në një moshë pak më të re, nuk është që e kupton, sot kur e shikon mbrapa, e kupton e analizon më ndryshe, po atëherë si e përjetove largimin? Largimi pa diskutim që u mërzita mënyra se si rodhen ngjarjet, edhe se si ndodhi largimi më njëhershëm, po. A të ndikojnë ofertat të tjera? Nuk është se kam ndjerë ndonjë ndikim në ofertat e tjera televizive më pas, unë mora vetë një pauzë në momentin që mbarova sezonin duke u larguar nga i program, dhe ka qenë programi më i ndjekur në atë televizion, edhe gjithmonë merrnim duar trokitje si shikueshmëri, qoftë në të gjitha rrjetet sociale, që tani më është matësi më i vërtet që mund të shikosh një program, se sa shikueshmëri ka, edhe ne lumturoheshim shumë nga kjo, po kur të kap syri keq të kap, domethënë. Atë për kohëm kishte zënë syri keq edhe plasi një. Atë kap shpesh syri keq, puna. Po ka disa momente që nuk di. Është kjo arsyeja që je vesh me të kaltërt atë sot? Unë sot jam veshur, besoj që edhe mund ta kuptosh pse jam veshur në këtë ngjyrë. Unë dua shumë Kosovën, edhe kam një gen nga Kosova. Jam shumë krenare që kam edhe unë një gen brenda vetes si kosovare.
Kam shumë familjarë të mi këtu në Kosovë, edhe... A vjen shpesh në Kosovë? Nuk është se vi shpesh, por sa herë që më jepet mundësia vi. Unë sot jam vesh me kostumin blu, kam disa detaje gold edhe të këtakat, po edhe në gjaket të komsa, për nder të Kosovës dhe për të flamurin e Kosovës. Gëzohem, falenderit shumë bona, por letë këthemi se përdu me të gacun pak edhe tek emisioni kaluar. Pas daljes nga formati Big Brother, me siguri ke marrë shumë oferta. Atë ka ndonjë ofertë nga i njëjti televizion? Nga i njëjti televizion. Interesante kjo. Kam pasur... Kanë qenë të shumë ata të cilët janë futur për të bërë atë negociatorin, për të shkuar deri në atë personat e tretë. Po, ka pasur shumë personat të tretë, por jo, nuk kam Nuk do ktheheshe. Jo, nuk për momentin nuk kur më thuaj kur, sepse unë kur nuk i them jo një projekti që në rast se shikoj më pëlqen edhe do e merrja me shumë dashuri, do jepja maksimumin, por për momentin jo. Cila ka qenë intervista më e bukur që ke realizuar ndonjëherë, Bona? Ato që e mban si kujtim shumë të mirë. Po kanë qenë disa intervista të bukura që kam realizuar. Mund të përmend intervistë, po unë mund të përmend një episod, nuk po largohem më shumë, po qëndroj prapë te Big Brother, që është ai programi ku unë thash çdo gjë. Edhe u investova shumë, edhe e përjetova shumë, edhe përjetova dimensione që nuk kisha menduar ndonjëherë që do i përjetoja. Emocioni më i bukur, më i veçantë ka qenë e i dhimbshëm, por edhe i bukur nga ana tjetër me surprizat që më bën është tek linja ime e jetës. Aty jam dridhur, aty jam ndjerë emocionuar pafund, me dhimbje pafund, me gëzim pafund nga ana tjetër. Dhe ardhja e mamit në studio, edhe forca që ajo më dha, edhe e mbajti veten, ju tregua një burrneshe vërtet. Nuk i dridheshe qërpiku, unë e shikoja në dritë të syrit të merja ndonjë mesazh të tipit si ndihesh ajo që më shikon mua në situata të sikletshme. Por jo, burrneshe vërtet edhe vazhdo jepi përpara më thoshte. Duna me cek patjetër një prezantim që ki pas lajmeve në Big Brother, ke qenë fantastike. Faleminderit. Po aja vlejti Bona si eksperiencë? Pa diskutim që po. Unë besoj që kushdo që merr pjesë në atë program, është kockë fort. Që do thot është një reality show që ka një peshë shumë të madhe, edhe duhet t'jesh personi fort, se të përballesh me situata të ndryshme, e të jesh me disa karaktere që ndonjëherë po i pate në lagje thua, nuk du. Të shes shtëpinë dhe tiki në një vend tjetër. Kështu që pa diskutim që po, është një ndër përvojat më të veçanta që kam kaluar deri tani në jetën time. Cili personazh ndoshta ka qenë më i vështirë me jetu brenda atyre 4 mureve? O zemër, aty ka pas shumë personazhe të vështirë për të jetuar. Cili dikush që ndoshta nuk ishe mujt me përballu? Sa në botën reale, që s'do doje ta pi asnjë kafe? Që nuk dua të pi asnjë kafe, janë disa nga ato persona aty, po që për t'i përballu, i përballoj të gjitha. Por që besoj që në jetën reale, në këtë jetë që ne jetojmë për tej lojës në Big Brother, me kë asnjë kafe, Bona, me kë asnjë kafe? Po dihet tani me kë asnjë kafe. Hajde ma thuaj një emër. Po, vetëm një emër kemi me kë asnjë kafe. Nuk ka ndodhur një emër, po. Ja 2. Po, ti kam përshtypjen je interesuar më shumë tek një emër. Ma thuaj, ne e flasim për të dytin. Tani të them Gerda nuk e di të bënte përshtypje apo jo. Emri i dytë, Bona. Do të kalojmë te gjinia maskullore. Nuk kam pasur me disa do një me trëndafila të diko jo? Jo, po... Me trëndafila diçka? Mos ke parë ndonjë serial turk? Nuk e di nëse ka qenë serial turk, atëherë është për ti edhe një personazh tjetër keni qenë aktorët kryesor. Jo, këtu ndrysho puna. Jo, nuk ka pasur asnjë kafe. Asnjë kafe me lajrtin? Asnjë kafe. Sa je gjatë, Bona?
Unë jam 1.73. E kemi një klip, se e kam një arsye pse po të pës. E kam këtu të telefonin, ta shfaqem edhe për shikus në ekran. Çfarë tipi ka lajerte? Diku tek 1.78, do më thënë 4 cm më gjatë se unë, bjonde, me sy mund si të kaltra, edhe tjetë marrë me sport. Montazha shumë bukra po bojnë, taman serial turk. Nuk e di për montazhet, sepse montazhi është montazh, edhe po, unë 1.78 nuk jam 1.73. Si vlu po? Unë do një sportiste nuk jam, që nuk është okej, bëj aktivitet fizik në palestër. Po kjo drama lartë bona po vazhdan. A jeni ullë ndo njëherë me pini kafe mos qaru? A keni tentu ose me komuniku? Ne nuk kemi asgjë çfarë të sqarojmë. Që nga Big Brother asnjëherë nuk jeni takuar asnjëherë? Nuk kemi takuar kurrë. Pse po vazhdon kjo dramë në botën virtuale për ty edhe lajërtin? Po dëgjoj, publiku është ka qef të shohë njerëz bashkë, ka qef të bashkoj bashkë, ka qef të marri dy personazhe dhe i qëndrojnë mirë në linjën e tyre të menduar, sepse ka shumë nga ata të cilët qëndrojnë në mbrapa tasierës dhe të japin dhe mend se çfarë duhet bërë. Po veç nga çmimet po vinë nga lajërti. Tash ndoshta e ka ngatru pak gjatësim, po bone në përshkrujke, po mendoj. Nuk besoj. Nuk besoj se ka pas për mua. Nuk e ka pas për? Nuk e ka pas. Sepse nuk ka pse besoj. Po se ka pas për mua, se unë 1.73 jam. Unë sportiste nuk jam. Unë sytë blu nuk i kam jeshil, kështu që... Nga distanca, po duke blu. Kështu që... Kushe di se qëfar ka në shënjestër... Si që ndrëm bona me dashurin? A ki qenë bona ndonjëherë e dashuruar? Po, mendoj që mund të kem qënë nëse quhet dashuri kur ti mendon që ke qef dikë edhe ke disa simptoma që me thua, kjo është dashuri. Unë besoj që nuk e kam takuar dashurinë e jetës, dashurinë e vërtet, asaj ndjenjës fort, asaj dëshirës për të pasur një person shumë afër edhe të bësh çdo gjë për atë. Nuk e di pse, por kur e kom analizu komplet situatën mes teje dhe lajërtit në Big Brother, më ka duk që ke shumë problem i besu dikujt. A je shgënjën kaluanën, apo pse ndodh kjo? Pse nuk i besem në dashuri? Nuk ka... Friksohesh, po më do? Nuk është se friksohem. Unë pres absolutisht që jap në një marrëdhënie ose në dikë që dua ta njoh, por edhe pres shumë. Pres sepse mendoj që duhet prioriteti mes një marrëdhënies është përkushtimi, është sinqeriteti, është këtë vajzë apo këtë djalin ti të jetë më i miri të mirëve për ty. Edhe pse ndoshta për dikë nuk mund të jetë i mirë, ama për ty është i mirë. Edhe kohët kanë ndryshuar sot, mendoj që është e vështirë për gjetur një person ose një person të duhur, që të jetë i sinqert, të ketë pra këto karakteristika e të jetë të ndërtosh një marrëdhënie të shëndosh. Kur mos thuaj kur, nuk i dihet se çfarë na ka rezervuar jeta, absolutisht që për kufizimeve që bëjmë her pas here, edhe unë patjetër besoj tek dashuria dhe besoj që do mvi shumë shpejt. Pse jo, uroj. Le të flasim pak edhe për raportet e tjera të cilat ishin të krijuara në Big Brother. Raporti jot si qëndron me Jozin sot? Jozi. Jozin unë e kam shumë për zemër. Edhe është një ndër personat më të rëndësishëm që kam pasur në shtëpinë e Big Brother, por edhe jashtë shtëpisë e Big Brotherit. A të erdhi keq gjitha ato komente që janë kriju në rrjet për ty edhe Jozin, që keni qenë të dashur për para, e gjithë shka tjetër? Pa tjetër, do më thënë, nuk e di se sa është kuptuar dhe nga jashtë, por edhe kur më bëheshte pyetja në studio, kur nuk ishte as Jozi prezent, dhe thoshe dëgjoj se... Po të sqaroje më mirë, ndërkohë Jozi
Mos më pësni, nuk dua të flas. Kalon shumë pikë pyetje tek publiku. Po, Jozi ka qef të luaj herë pas here, kupton, edhe ose persona që kanë pyetur nuk ka dashur të japi një përgjigje tamam, se në fund të ditës është një marrëdhënie shoqërore që na takon mua dhe Jozit. Si që thash, Jozi është një ndër personat më të rëndësishëm që kam pasur brenda asaj shtëpie edhe jashtë shtëpisë Big Brother, që ruaj një miqësi shumë të madhe me të. Pa diskutim, të gjithë mund të bëjmë gabime të vogla dhe ndonjëherë si ai vllai i vogël, edhe unë si motër e madhe që gjithmonë çfarëdo lloj gjëje që vllai të bëj, unë jam prezente për të. A kritikoj, pa diskutim që po, unë jam një ndër kritikueset. Falem për gabimin me Gjestin. Po, edhe me situatën që ndodhi në shtëpinë e Big Brother, por edhe në jetën e përditshme, nëse kam diçka që nuk më pëlqen, i them, kjo nuk më pëlqen. Unë e mendoj ndryshe. Ose kisha konsideru gabim të vogël, por kjo mbetet tek secili person ta vlerësoj si situatë. Por raportet me Gjestin na kanë ndryshuar. Dëgjoj, për ta cekur atë, unë shpesh herë kam shumë dëshirë për ta bërë këtë krahasimin, duke qenë që jam ndihem vajzë Kosove, edhe ki parasysh kur je në shtëpi me vëllezërit, me motrën që ti jeton, edhe kalon shumë kohë me të, por edhe zihesh, por edhe gricesh, por edhe e shtyn ndonjëherë. Më kupton, edhe ka situata të cilat edhe prindrit vinë edhe na janë futur në mes për të na ndarë, që na kanë ndodhur rëndom. Dhe unë kam dashur gjithmonë ta përshkruaj në këtë lloj mënyre situatën që ka ndodhur. A ishte një gabim? Pa diskutim që po. Një ndër reagimet e mia shumë të forta që është bërë në atë kohë, në momentin që ndodhi kjo situatë, ka qenë reagimi im për situatën e krijuar. Megjithatë, në intervistat që kam parë të Jozit, prononcimet që ai ka dhënë mbi këtë situatë, ai është shumë i hapur edhe ndihet shumë keq për situatën që ka ndodhur, edhe absolutisht e mirëpret edhe ka shumë respekt për personalisht ata ka shpreh pendesën? Patjetër, Jozi jo vetëm mua, po edhe në tavulinat shoqërore, për te kamerës, se ka shprehur edhe ka dhënë mendimin e tij edhe se si ai ndihet për situatën e ndodhur. Pa diskutim e ka shprehur tek unë, e ka shprehur te shoqëria e tij edhe kudo që gjendet në këtë situatë që e pyesin njerëz. Po me Gjestin a keni ndonjë raport? Me Gjestin kam pasur komunikim para disa muajsh, por këto kohët e fundit nuk kemi pasur komunikim bashkë. Domethënë as nuk i kam shkruar, por as nuk më ka shkruar, e kam parë ndiqemi në rrjetet sociale. Më pëlqen, është shumë energjik, shumë aktive dhe edhe ato lojrat që ai i bën her pas here në Instagram. Më pëlqen, është eksperienca aty u mbyll, po çka tash? Po tani... A ke ndonjë projekt? E pashme një intervistë që e tha që do kthehesh në Vjesht. A do të ketë një rikthem të Valponës në ekran? Në Vjesht? Po, ç'do kishe thënë? Patjetër, Vjeshta s'ka mbaruar akoma, edhe sa të vi dimri, kemi kohë. A ke ndonjë projekt konkret apo ende jetu i shqyrtu? Patjetër që ne kam projekte të zemrës, të profesionit tim. Unë njëkohësisht jam duke u marrë edhe me një portalin tim që unë e drejtoj me shumë dashuri, edhe që ushtroj edhe profesionin tim aty. Por pa diskutim, unë do kem dhe projekte televizive. Kur? Kur, ja, në Vjesht. E ki lënë kështu ta, por në Vjesht. Ndoshta pa mbaruar Vjesht. Edhe pse, për hir të vërtetës, edhe ndihem shumë mirë, edhe ndihem shumë falenderuese që ju e dini që periudha e ndrimit të gazetarëve bëhet gjatë muajit korrik gusht, aty mendohet se këtë marrim, këtë ndryshojmë. Kam pasur shumë kërkesë ofertë, edhe jam ndjerë shumë mirë. Jam ndjerë shumë mirë për të vetëm në arsye ndoshta për të kthyer atë përgjigjen asaj cikletit që ka ndodhur dikur, edhe kur shikon të gjitha këto kërkesa që kanë qenë oferta shumë të mira të më propozuara,
por nuk jam djerë akoma gati për t'i marrë ato projekte dhe për t'i pasur në dorë. Absolutisht unë po punoj për atë projekt që ma do shpirti, ma do zemra dhe për që në sigurt në hapat e mi që do t'kem në televizionin ku unë do të paraqes projektin tim. Ta ofranin përputhën, a do ta prezentoje me një opinionist, një ish konkurent? Për unë them, përputhën i qëndron shumë mirë Megit. Dhe mendoj që kanë bërë përzgjedhje shumë të mirë të opinionistëve. Kështu që kanë bërë zgjedhjen e duhur, kështu që i shikoj shumë okej. Dhe nuk do t'ishte e bukur përputhen po t'ishte një moderatore tjetër. Nuk e di pse Megi mua më mëron shumë në atë format. Ndoshta shikuesve do t'i qëndronte edhe Valbona. Pa tjetër që Megi duket shumë bukur, po një kombinim interesant do ishte, pse jo? Aha, Egita e ka sërisht. Tek serialet turke. Tek serialet. Bona, ka qarkullu shumë në media dhe një foto e jotja shumë e mërzitur gjatë arrestimit të Ervinit. Shumë nga ndjekësit kanë reaguar në momentin që kanë parë këtë foto, sepse kanë thënë, po, Bona, që ka shumë e mërzitur. Po shumë për publikut, ata nuk e din që unë, që prej një moshe fare të vogël, unë gjithashtu jam marrë dhe me politikë. Aso nëse dita, e pash tek intervistat e tua, por nuk kisha informata që ti e përfshirë në politikë. E pash ma ndej që t'kam bu kërkesa edhe si deputete, por nuk i ki pranu për shkak televizionit. Pa tjetër. Po kjo ishte një informat të cilën e kuptova gjatë hulumtimeve. E vërtet, do më të duhet hulumtosh. Po edhe nëse hulumton ashtu si duhet me emrin Valbona Mhili, në Google, se është si pasaport për të gjithë ne, të del antar e Këshillit Kombëtar të kësaj force politike. Kupton, kështu që automatikisht aty kupton që kjo vajza ka lidhje me politikën. Unë prej vitesh njihem me Ervin Saljanin, kam punuar në ekipin e tij, në të gjitha sfidat e tij politike dhe absolutisht ishte vendimi një vendim edhe një gjykim më i gabuar që ka ndodhur për herë të parë në Republikën e Shqipërisë, duke burgosur një të pafajshëm. Për të drejtën e fjalës, ti del dhe bën një denoncim si politikan, dhe nga ana tjetër, ti burgosësh. Edhe si pjesë e ekipit të Ervin Saljanit, absolutisht jam ndjerë shumë keq, edhe normalisht, jo vetëm unë, por të gjitha ata të rinë dhe të reja, të gjitha ata mbështetës të cilët e kanë mbështetur, e kanë përcjellur, gjatë gjithë kalvarit që ai përjetoi për një vit, i burgosur pa drejtësisht për një kaos politike, për një kaos ku të gjithë ne duhet të ngrejmë zërin aty ku shohim që ka padrejtësi, aty ku shohim që ka korupcion, aty ku shohim që diçka nuk po funksionon ashtu siç duhet, se në fund të ditës ky është roli politikanit, dhe në fund të ditës ky është roli i një opozitari, se nëse ne bëhemi mos ta kthejmë në emisionin. Okej. Në politik, por mirë që sqarove, se realisht e parë që kishte shumë komente për atë fotografi. Kam qenë prej vitesh bashkëpunëtore e Ervin Saljanit dhe vazhdoj të jem, kështu që do vazhdoj sërish të jap suport në të gjitha aksionet e tij politike, për ju vetëm që do të ketë. Po përmbyllim intervistën tonë me një lojë që do e bëjmë për herë të parë me rrëfe klikon. Kjo do bëhet me telefonin tënd. Për çdo foto që ne kërkojmë, duhesh me na prezantu nëse telefonin e ki afër. Okej, do ta provojmë. Hajde ta provojmë. Na tregon një foto në momentin tënd më të lumtur. Momentin tim më të lumtur? O, baba. Po, ka shumë momente të lumtura dhe unë duhet të bëj scroll tani në këto momente të gjej një foto. Unë duhet të gjej se nuk e di ku i kam për momentin, se folderi ruan këto fotot e para. Momenti më i lumtur është kur takoj mbesat dhe që fotografoj memoriet me tokë. Kështu që 3 mbesat e mia janë momenti më i lumtur i jetës time. Ato ma shtojnë jetën e më falin shumë gëzim. Besoj që ki shumë foto me to, por le të shkojmë diku tjetër. Le të shkojmë një tjetër galeri sa të gjej foton e mbesave. Një foto që lidhet me një kujtem ose jo.
një foto që nuk do doje ta postoje kur në rrjetet e tua sociale. Po, edhe, dëgjo, në Instagramin tim unë nuk kam hedhur kur foto me bikini. Sa? Po sepse, dëgjo, mua nuk më pëlqejnë, mua më pëlqejnë gjërat e bukura edhe të shikoj bukuri në një foto artistike. Po tek vetja sikur stepem, nuk më pëlqen të ekspozohem shumë edhe më duket sikur po bëj diçka jashtë asaj çka më përfaqëson mua. Ndoshta edhe nga fakti që gjithë kohës duke u marrë me politikë, me programe social-ekonomike, edhe kam pasur pak ngurtësi në këtë pjesë. Po, jam sepër gjithmonë për të pasur një profil me Po një foto me bikine do të na zbulosh sa. Por që unë do të... Unë e kam foto me bikini edhe e kam bërë me zemër. E shoh ndonjëherë, i shoh fotot e mia ndonjëherë ato që bëj. Hajde na do për herë të parë do të tregoj një foto me bikini në programin tënd. Ja ku jemi. Që ne më i bona. Kemi shumë zhurmë nga ona e regjisa ndej. Ashtu? Okej, më vjen mirë. Do me thënë, duhet të hedh foto me bikini. Mendoj edhe njerë. Jo, e pa tani. Nuk do të shikoni asnjëherë foto me bikini nga unë. Një foto nga koha kur ishe e dashuruar. Aman, me lidha që ke këto pyetje. Këto që intereson publikut bona. A kemi diçka? Dëgjo, unë ta thas dhe pak më përpara, nuk kam qenë... Nuk gjendër në galeri as paka. Nuk ekzistojnë fotot të tilla në galerinë time, po unë jam duke pritur për të takuar dashurinë time. Edhe në momentin që do ta takoj, edhe do të bëj një foto. Do ta publikoj. Jo, nuk do ta publikoj në rrjetet sociale, po do vi këtu. Ekskluziva, në rregull. Mos e harro se ki dëshmi. Okej, fotoja e fundit që e ke në galerinë tënde. Foton e fundit, okej, ja e gjejmë foton e fundit. Ku është fotoja? Ja ku e kam foton e fundit. Dëgjo, përpara se të kaloj tek foto, për mua është dalja e parë e imja në mbas sezonit të Big Brotherit në ekranet e televizioneve kosovare. Kështu që i falenderoj të gjithë për të gjitha ato ftesa që më kanë ftuar deri në këtë moment. Ka qenë shumë e pamundur për t'i arritur edhe për të qenë prezente. Por ja ku jam sot tek Edita. Edhe më kanë... E di që të kom shkru me njëherë, mos harro. Patjetër po. Edhe e vlerësoj shumë që ki ardhë, dhe di që e zgjuar shumë herët, edhe ki bo një rrugë gjatë. Edhe e vlerësoj shumë edhe për mu ka qenë knatësi me të pasi mysafirët parë të sezonit të rritë. Faleminderit shumë edhe. Uroj që t'jem auguri mirë. Këmbën e mbarë. Uroj që ta kem këmbën e marë, mjaltë dhe do t'a tërhesh prapë zvarë. Edhe uroj që të ndodhin këtu situata shumë të bukura për të përcjellë për publikun. Faleminderit shumë. Dhe doja të ndalesha çfarë më bëri përshtypje, si për herë të parë isha edhe sot tek Kaçi, edhe tek Selma, që më kanë pritur me shumë dashuri dhe më kanë bërë të ndihem si një princesh. Dhe fotoja ime e fundit është me Kaçin. Jo, është duke më bërë gati për të ardhur këtu. Ku të donin shumë dhe ty. A, do shkosh të Elida, është shumë e mirë. Faleminderit shumë që ndove me neve dhe nuk hezitove me shpalos galerinë tënde. Ja, lutem shumë e meriton. Edhe ka që kishim, po shpresoj që ne do takojmë edhe herave të tjera, mos harro fjalin që ma thaj që do visht ma tregosh foton. Unë nuk e dim. Edhe të presim për sëri në të ardhme. Por me gjitha të, nëse do më ndodhi, do jetë një lajmë, edhe për mua mund të ndaj dhe me ty, por privatisht. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, për mua ishte shumë kënaqësi, kam ardhur me shumë dashuri tek ty. Të uroj shumë suksese. Tani ti je shumë e re dhe je më e vogël se unë. Nuk jam edhe shumë në mosh, por unë të kam përcjell gjithmonë. Faleminderit. Edhe që në hapat e tu të parë, edhe më vjen shumë mirë që je tregu një burrneshe vërtet, që në rrugtimin tënd në media, që tani më je si një zonjë vërtet,
jo vetëm në televizion, por edhe një zonjë grua në shtëpi. Na skuqe më i bona. Falenderoj shumë që ishe edhe ti këto, edhe shpresoj që ndëgjojmë vetëm lajme të mira për Valbonat. Edhe uroj që të shohim sa më shpejt në ekran, për na mungon. Faleminderit. Dhe Litway do ta ketë edhe më tej pikë të fortë debatin. Çdo javë do të flitet për tema që ngjallin diskutime. Me mua në studio është producenti dhe opinionisti i programit ton, Derem Neziri. Përshëndetje Elita. Si ke qenë Derem? Mirë, shumë mirë, me shumë punë, angazhime, po mirë. A ke mbush bateriat për sezonin e ri të Litway? Ta kemi një sezon të mbarë, të mirë edhe me shumë njerëz të cilët vinë dhe kanë çka thonë. Ne këtë sezon do kemi disa ndryshime. Ndryshimi i parë është që një hyrje e re në programin ton janë edhe lajme të showbizit dhe jo vetëm, të cilat kanë kryesuar në rrjet. Ndjekim kronikën dhe më pas i diskutojmë me ndërimin. Lajmet që kanë qarkulluar këtë javë në botën e showbizit shqiptar dhe kosovar kanë qenë të shumta dhe të ndërlidhura me emra të njohur. Mozik, u ndalua nga dogana e Kosovës për 2 orë luksoze të pashpallura, me vlerë mbi 1.3 milion euro. Pas intervistimit, ai u lirua ndërsa çështja tashmë është dorëzuar te prokuroria. Avokati i reperit ka reaguar duke kritikuar mënyrën se si është zbatuar ligji. Sipas informacioneve, njëra prej orëve ka rezultuar të jetë falso, gjë që ka shtuar debatet rreth rastit. Angela Martini ka bërë akuza publike ndaj një kompanie që sipas saj përdori imazhin e saj pa pëlqimin dhe kompensimin e duhur. Ajo ka përmendur edhe një marrëdhënie të shkurtër të kaluar me Fatmir Hysén Belliun, ndërsa ky i fundit ka reaguar duke i quajtur pretendimet e saj sulm të orkestruar. Vdekja e Enver Petrovcit ka tronditur publikun. Aktori dhe shkrimtari i njohur nga Kosova ndërroi jetë më 22 shtator 2025. Petrovci është i njohur për rolet e tij në teatr dhe film, si dhe për kontributin e tij në formimin e gjeneratave të reja aktorësh. Ndoqëm edhe kronikën të realizuar nga gazetarja jone Dona Lio. Derem, në mesin e gjithë këtyre lajmeve që i kanë kaplu showbizin ton, cili ti intrigoj pak më tepër? Në të vërtet, të gjitha ishin lajme të cilat kanë qarkulluar fort e janë diskutuar gjithandej që sot ditë, lajmi për muzikun, për orën e tij, u bo histori e vërtet, doli që ora është false dhe merret shumë keq, se thash hajde, një artist ka diçka origjinale, se jemi mësu tashmë është bo tradit që me aktru origjinalin, jo vetëm në mënyrë karakteriale, po edhe përmes gjanave që i kanë ata. Shumë nga estrada na dalin e na prezentohen me gjana të tilla luksoze dhe po aq shumë njerëz i kanë këto gjana fals, siç i doli edhe ora e muzikut. Një lajm tjetër i cili më ka bo përshtypje, ose një dinamik që më ka bo përshtypje është ajo e Angela Martinit, mënyra që ajo vendosi me aktualizu edhe me ngjall sërish imazhin e saj në skenën publike, mu duk pak e ult, duke e godit dikë tjetër pas shumë vitesh, duke e përdor një emër tjetër që po ashtu ka ndikim në botën e biznesit dhe në jetën publike në përgjithësi, me ungrit vetë ke e ult. Se po mendojnë që zgjedhje pikërisht këtë moment, pse reagimi pas kaq vite që kanë kaluar? Sa duket ka ndryshime në jetën e saj personale dhe i duhet vëmendje, goditi me dikë që është i pasur, që është i lakmuar dhe që ka interes publik për atë person. Edhe ai ka pas një koheshtje në jetën roz, kështu në përgjithësi, e aktualizoi veten edhe këtë djalin i cili megjithatë u minimizu si figurë se çka s'tha për to. Me shku deri në çato nivele të ofendimit, për mu nuk është fair, nuk është poster dhe nuk është bukur, nuk është madje as showbiz. Vdekja e aktorit të madh, legjendar Enver Petrovci më ka godit edhe mu personalisht, si që i ka godit fansat, admirus të artit ti dhe të figurës ti briljante. Më vjen shumë keq që në mënyrë institucionale nuk është bo sa është dasht të bohet për Enver Petrovcin, edhe sa ishte gjallë, po edhe me rastin e vdekjes tij. Faleminderit shumë Derem për komentet e tua dhe pas pak do kthehemi me mysafert për debatin në studio.
tani është koha t'i thrasim mysafirët në studio për panelin tonë. Para që vjen është Fehmie Gashi, bytyqi avokate. Flutura Topliana, gazetare. E thrasim në studio Muj Gjekaj, aktor. Diona Krasniqi e përmbyllim panelin ton me gazetarin e ATV-s. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Elite Way. Kam kënaqësinë ta fillojmë këtë sezon me juve, po besoj që kemi kombinu një panel fantastik. Faleminderit Elita që na keni ftu. Edhe na për respekt ndaj jush dhe televizionit juj, sa jemi prezent, duke marrë diçka nga koha jonë të çmuar, me qenë se është dhe më thanën kohë vikendi dhe erdhën të ju. Na ty të kemi për zemër të edhen. Gjithmonë është kënaqësi me të pasur në panel. Ne, si që do tradita, ende mbeten njëjtë, do ta fillojmë me disa nga deklaratat tuaja. E para që vjen për sot është nga Zoti ka krijuar dashuritë e ndome. Po, Elita. Pse? I ka kriju Zoti dashuritë e ndome për me funksionu jeta mirë e mbarë, prandaj konsideroj që ai person i cili e kupton se dashuritë është e ndome, fjala vjen dashuria ndaj partnerit, ndaj bashkëshortit, është dashuri tjetër nga dashuria që ndjejmë për prindër, për vëllezër, kjo linja gjenetike, madje nga është e ndome, njëherë kur je i vogël e do nanën, babën, motrat, vllaznin shumë. Kur të rritesh ti don prapa ata, nuk shuhet dashuria, përkundrazi e kupton edhe më shumë rolin e tyre që e kanë për jetën tënde, po ja që Zoti ka kriju që të jetë një person qoftë për moshkujt femnat, për neve femnat moshkujt, me në çfarë sensi e ndonë? Ti krijon dashuni edhe prej asaj lidhje që ti krijon familje, mandej lind edhe dashunia, super dashunia, që është dashunia për fëmijë, e cila jep kuptim jetës tonë, për shkak se ju jeni tri që të pjesa dërmuese. Kjo ndoshta është, do ta kuptoni më vonë, por të jeni shumë i njëjtë ndaj prindërit juve, për arsye se mandej ti si prind, si non, po thina me që se jam non, ti tan jetën mundohesh, frigohesh mos po gaban, mundohesh ki motiv pse me punu, pse mu mundu, për me rrit fëmijët, mandej vjen edhe dashunia mjartit nipat e mesat. Prandaj, çdo kush, nëse i kupton se këto dashurien të ndara, unë mendoj funksionon mirë, siç është dashuria ndonë për shembull ndaj shoqës, siç jetë dashuria ndonë ndaj dikujt që të respekton e nderon. Kështu që këto janë të ndome, Zoti ka kriju, edhe nëse respektojnë edhe kuptojmë, ne funksionojmë perfekt. Po ne kam një... A mendojnë që pak si shumë jena modernizu nga aspekti dashurisë dhe traditave të familjes? Do me thonë, po jenë përzi, sidomos mas luftës, do me thonë, si duket edhe mjetet e komunikimit e kam bërë edhe ky farë ndryshimi, edhe pse tranzicion, gati pipojmë 30 vite, kanë ndryshu shumë, as shumë kanë ndryshu sa që t'ju flitet për shembull rinis për një kohë, ndoshta i kena pa edhe skeqet humoristike, kur ka shku te Doja, kur ka shku te Tezja, si është dasht halla edhe Hoxha, tash për shembull kjo mënyra e komunikimit, kjo ka ndikuar edhe te unë, edhe pse kam një moshë dëfesht me juve, sepse tani me ki mënyrën e komunikimit, nëse don me komuniku, ti e merr telefonin ose janë forma tjera që ti komunikon, mandej jeta është vërtet dinamike, të gjithë. A na ka bu kjo me na mbyll dy? Një përgjithësi për para, do me thonë krejt vrapojme edhe unë, mas punës, një shtuni, një dile për kënd ta organizojmë, për problemi është zemra u ngushtu. Sepse ti edhe nëse nuk ki mundësi objektive me prit dikon me çdo kusht mirë, mundësia objektive ty nuk të pengon, mi thonë diku i mirë se ke ardhë,
më ullë nga një gotë ujë me pi, se zvje kërkosh për me hongër dhe për me pi, ajo po mungon të shumë njerëz. Ndërem, a mendojnë që sot pak si janë distancu njerëz për shkak të komunikimit virtual, që po na bën shumë më të lehtë kur na merr malli për dikon me pas komunikimin shumë më të afërt, edhe mos më shkum janë zonë derën kërkujt. Jo, madje kemi ardhur. Na ka distancu. Kemi ardhur në atë kohën kur ma komod dhe ma mirë po ndihemi kur po flasim përmes telefonit, kur po shkruajmë me njerëz, se sa kur po takohemi. Beso, unë personalisht mundem me shkruaj me orë me dikënd, dhe nuk mërzitem në asnjë moment, po kur takohem hupim fjalët. E vërtet, ky digitalizimi masiv që ka ndodhur viteve të fundit na ka ofruar nga ndeja të ndërpersonale, nga muhabetet ndërpersonale fizike. Unë deshta me u lidh veç pak me avokatën, se foli për dashuritë e ndame, dhe pajtohem shumë që dashuritë janë ndame, për dikë një dashuri tjetër, për dikë tjetër, po cila nga këto dashuri kryeson është ajo më e madhja që i le tjerat pak si anë, është se ka dhe dashuri pak më të madhe, pak më të vogël. Dashuria më hyjnore në këtë botë që ka lënë Zoti është dashuria e nanës ndaj fëmijëve. Vetëm ajo është dashuri e sinqert, është pa kushte. Tash mos t'i marrë dhe mos t'i privoj baballarët se nuk jem të kurrën e tyne, por ja që kështu i ka kriju Zoti nanat që, domethënë, për arsye se unë tash në këtë moshë kam 2 djemë të martuar, vajzën ende kam studente. Edhe tash ata jenë bu vetë baballori, kanë ka 3 fëmijë, po për mu jenë gjithë ata fëmijët e vegjël. Çdo lëvizje, një temperaturë e vogël, si ja shoh pak ju ka skuq veshi, unë çdo gjë di për ta. Edhe kështu që në këtë drejtim, për shembull, ndoshta është roli edhe i nanave, ndonjëherë me eduku njëherë fëmijët e vet, se ti kur edukon fëmijën tënd që ti thu dashurit janë të ndame. Fjala vjen unë vajzës tami them dashuria është e ndame. Edhe nëse ti e don me aq pasion të fejurin tën, mos provo me hyrë në atë territorin ku e kanë të tjerët, unë besoj që funksionon mirë. Po kalojmë të deklarata tjetër. Muj Gjekaj, talenti është me të leme, jo me të bleme. Ua. Faktikisht Apo ble talenti sot. Faktikisht kjo është edhe nuk është thonë veç prej meje, është thonë edhe prej shumë njerëzve tjerë që e kanë provu dhe e kanë pa vetë. Kom thonë këto dikun me një televizion, diçka, edhe i qëndroj se njerëzit zakonisht nuk i ndajnë se çka është, do me thonë, shumë e përhapun, se çka është shumë komerciale dhe se çka është talent. Mundet me pas dikush një famë të papame, mundet me pas një... Na fol me emra konkret? Kush mendon që nuk ka talent, po e ka ble? Me emra konkret nuk du të flas, po që na jem, do me thonë, jem... Mune ishe tjele, ishe se cili... Këngëtare, për shumë. Këngëtar, po edhe aktor. Zete brendë. Jo, kena këngëtar, për shumë. Kena këngëtar dhe kena... Unë nga kënga kom qenë begi këngëtari si re, edhe nështë i shkollë ma mirë me shku me marë këngën, ma fitin pruste. O fjalla vjen... I ka pos mundësi tjera, rrethona tjera, edhe ka donë skenë. Po tjetër kur e ki talentin, se talenti... Unë mendoj që talenti është diçka shumë ma e msheft se sa diçka teknike që dikush e konsideron. Se diçka që mund të mësohet dhe mund të përfaqëson vetën pastaj me të, është diçka që e ke kur lind, edhe është një dhurat që mandej ai që din me shfrytzu, del shumë mirë me ta. Mirë, po ironikisht në skenën tonë, edhe atë teatrore, artistike, po edhe të muzikës, shohim shumë njerëz të cilët nuk kanë talent, por janë shumë qendër. Ndërkohë ka shumë të tjerë të cilët kanë talent dhe janë në hije. Për shembull, dikush është person më i gjallë në aspektin teknik të gjinshmërisë tij, për shembull qoftë... Mundet me pas dikush talent, po mos me pas gjinshmëri, nuk ka kreativitet në studio dhe talenti vjen poshtë. Po, mundet me pas edhe dikush pret se kur po i ofrohet mundësia dhe nështë aja kur nuk ofrohet. Kështu që prapë në fund duhet me adhon dorën ati punëtorit që është munu dhe në fundit pekorat sukses që e ka. Në cilën kategorie? Në cilën kategorie? Aty e din ti shumë mirë në cilën jam, menoj që jam kategorinë. Me t'leme, me t'bleme. Me t'leme, po që mandej edhe diçka që është shumë e rëndësishme që neve në akademi në kanë mësu shpesh herë, talentin po e le me fjetë, ai flenë edhe është shumë problem me u rikëthy dhe me zgju. Do me thonë, përveç talentit, du të me punu. E ai që punon edhe ka talentin,
menoj që mandeja është për një me njësë. Edhe pse ekziston kjo teoria, 1% talent, 99% punë? Ekziston. Pa, mendon që edhe në anën tjetër shumë role të rëndësishme po marrin njerëz të cilët profesion nuk e kanë fare aktrimin. Kjo ndodh zakonisht në gjana komerciale, sepse në një film të mirëfillt profesionale dhe në një shfaqje teatrale të arrim, nuk mundet me qenë pjesë dikush që nuk e meriton ata, po flas në kuadër profesionit tem. Mundet, po mandej e vrejnë ti edhe unë edhe se cili. Muja, kemi ndonjë personazh që ka gjetë plasim të mirë, sidomos në botën e televizionit, serialeve televizive, që s'ka talent, po plasohet mirë dhe ty po të pëlqen. Nuk është si a thot kësaj pune, ama ka arrit me shkëlqy. Nështë harrova këtë pjesë me e ka shumë njerëz që për shembull tash nuk du të hyjë te shkolla. Normalisht që fakulteti është diçka që ti ke mësu për qatë drejtim. Edhe është diçka shumë me vlerë, edhe është diçka që veç ata që janë aty e dinë se çka po flas për aktrim. Mirë, po nuk e moj faktin që ka njerëz që nuk kanë shkollë, po shkëlqen kur del. Dhe shkëlqen për shkak të asaj që unë e thash më herët, talentin që e ka. Edhe e shfrytëzon, edhe ja ka dhënë Zoti din me shfrytëzu edhe me qinë si vetë se unë ndryshe e trajtova, s'ka talent, po ka famë, ka ndikim, edhe është me një prodhim televiziv, serial në këtë rast, edhe i bjen drita, shkëlqimi gjatë gjithë kohës, edhe pse se ka që talentin, po e ka një përbërës tjetër që është fama, influenca. Emën si jap, po ja emër. Ka, po veç duhet me ditë një sen, edhe faktikisht jem koshient krejt për ata që na ju thom limonata, ata janë që bëhen shumë aktual, që shpërthejnë me një kohë, po ikin shumë shpejt. Ai që ka kriju karrierën edhe punën e vetë, me punë hap pas hapi, menoj që ai e ka një qëndrueshmëri, një temel më të fortë. E kalojmë të deklarata. A bërë dhe Edita vish diçka para se të kalosh. Emrat e njerëzve. Jo, nuk po friksohemi. Kur s'flasim për njerëz të cilët nuk janë adekuat në punën që e bojnë edhe të ndajtë si një jo se po m'vjen keq, ndoshta na vetë jena të ju jep qatë rrugë. Problemi është që asuna se nuk jemi kompetent me gjyku. Po, si jem na kompetent. Po je kompetent për mendimet e tua. Po. Jam kompetent për atë që e thamë dhe që e thash. Po dhe po s'po Okej, është... Nëse ishim ka në gjyqë, është diçka tjetër. Jo në gjyqë, po mundet, nëse s'don me jap një emër që ti mendon që po vlerësohet ma shumë se që duhet, në anën tjetër i zhdasht me jap një emër kur të pëlqen dikush edhe pse nuk ka profesion aktrime. Është problemi që... Po një kompliment, kjo nuk është diçka keqe kur e komplimenton. Na thamë po shkëlqen. Na nuk thamë që po dështon. Kush është një emër që po shkëlqen, që nuk ka talent, po është aty ku është? Është problemi që unë mendoj që në shumicën e gjanave që i kemi një jetë, jemi përgjegjës dhe kompetent vetë. Nëse dikush nuk ka talent, si që dhash ma herët, po ka punu për me marrë qatë shkëlqim që ti e the, atëherën për qatë punë që e ka bon, dhe që aty ja jap dorën. Me thonë, nuk e kritikoj. A kemi shumë që si jo talenta në skenë? Kemi. Jemi tu diskutu të njëjtën gjë që sa ko, nuk do në me jap emën, ka edhe kështu edhe ashtu. I dim krejt, kush janë edhe kush janë. Jo, është publikun ndoshta edhe nuk e dim. Me emna. Kultura, me pakat që i kemi vetëm në kredi mundemi me hy, e jo të blejmë veshje e të shëtisim. Po, realisht nëse e marim si përgjithësi si shoqni në Kosovë, atëherë me pagat që kemi edhe jeta që është trajtu deri në këtë pikë ku jemi tash, se po ka tash po dalim jashtë dhe pe krahasojmë produktet se sa shiten në një vend evropian dhe sa shiten në Kosovë që është dyfishi më i shtrejt. Po ka qarkullime mjaftueshëm, edhe mbledhje ku gjejnë njerëz këto para atë. Po për çfarë arsye, nëse e marrim tash si shoqëri, tash nëse ndajmë një grup të caktuar atëherë po përfitojnë në mënyra të ndryshme, qoftë me ndjesh që thonë populli, qoftë ma letë, po menoj që nëse flasim si shoqni kena pak ngesin këtë aspekt. Nuk i kena ma letë? Ma letë i bjen po gjejmë forma të ndryshme me arrit shpejt të pareja, të fama. Për shembull ka shumë vajza dhe djemë të ri që e lypin vesh ku është një person i pasur edhe që ato javnojnë synin, i marrin që ato qka i nevojitën për ti edhe e lojnë.
këto kena se cili kena dëgju raste specifike dhe na i diskutojna këto na për kafe, po në për studio televizive nuk dali me emra sepse janë po ata njerëz që ulen në për studio televizive dhe shesin moral. Tash realisht po kemi ase mjaftueshëm. Tash kemi mundësi të ndryshme me punu në 2-3 puna, edhe përveç kredis mundemi me bli edhe veshje edhe me shëtit. Kështu që kush dan me shfrytzu, po menoj që dinamike në jetës edhe qëto të mira që na ka pru interneti edhe liberalizimi i vizave, shumë mirë. Kush nuk mundet, duhet me provu edhe me gjithse mu nuk mi eduk që ka që e soft, e but në këtë deklarat, qyshe zbut edhe qyshe sjele që tash, mu më duket si kur ti a ke gjuj dikujt me këtë deklarat, se i ki paragjyku ata të cilët po uthtojnë shumë, po blejnë shumë, po duken luksoz, për kone ki pas fjallën, kush janë këta njerës? Pikërisht për që ata persona që ulen për studio televizive dhe shesin moral. Edhe realisht ata e bojnë... A jonë këngëtar, a jonë politikan, a jonë njerës influencer? Jonë influencere, jonë modele, politikan. Ata shveshdia këto influencere mundër me pas bashkëpunime. Po, tash, elita nuk mi përgjësoj kraj, po kemi edhe atë grupin e vogël që realisht e dina që është folë edhe Dubai, më falni. Tash është nalë pak në njëje, po hala shkod në Dubai. Si gazetare këto punë ka gjë mirë i nisë edhe i holumton. Qka flitet në për koridoret e gazetarve? Ma mirë, mos me di. Nga temë kërëson këtë tema e Dubajta? Jo, qëta është tema e Dubajt kam bet ma mbrapa, po flitet edhe për qështën e eskortave në Kosovë që tash veç është për hapë. Ka temat ndryshme, gazetarët janë ata që edhe i zgjerojnë mande, edhe pak i shtojnë, edhe pak i përhapin, edhe mande i bëhet. Pa, është etike me shtu gazetarët? Jo, absolut nësi e gazetari mi nuk mundesh me... Për që të arsye nuk po moj me... Apo kryot kjo luft për shkak klikimeve? Apo kryot kjo luft që me shtu gazetarët për me pas klikime ma tepër, pa pas ndoshta informata të sigurta? Po, Elita, unë prej që punoj gazetare, tash jam producente, po në kohën kur jo merë tama me gazeterit shkrume, ka fillu edhe qajo farë vorbula e qëtyne klikimeve, duhet me shkru veç për klikime, titujt për klikime, ndoshta ata titujt e tha që e kena fitu atë opinionin publik që gazetar të rajnë. Edhe që po e dëmton shumë publikun, se ka njerë, më falni që hina paren, po ka njerë po menojmë na që po e dëmton artin këtë rast, me që jam këtë sferë po flasë për to, mirë po e dëmton publikun, sepse artin betet aj që është aty dhe nëse 3 vetë përkushtohen edhe shkojnë. Po kjo po e dëmton publikun, sepse po e keq edukon masën. Cilu pështilu në krejt studiot, njerëzit përfundojnë duke folë pikrisht për këta titujt e egzagerume. Këto po mu shumë interesoj kjo thanja, se realisht shumë shpesh reflektoj mbi këto që edhe ti ke reflektu e ke shkru. Unë i bëj disa puna, po unë nuk ka mundësi financiare për me i bo gjithë këto udhtime, për me i ble gjithë këto gjana firmato. Bëj jetë minimale, blej gjëra të cilat... Ti e me pogë. Qatë. Unë jam avokate. Me shetit. Jo, qatë... Apo më do gjanë. Shetit bolën dërëm në sire. Shetiti po nuk shkoj në Dubai as njerë, nuk shkoj në vende qaqë luksoze, nuk shkoj gjdo javë në udhtime tjerë zakonshme qysh po i qesin njerës. Dhe nuk e kom këtu fjallën për njerës sferës publike, të cilët ndoshta kanë edhe t'hyra ma të mira, e kanë disa kanale t'hyrash, po edhe për njerës të thjesht, unë po që ditëm ku po i gjenë këta njerës që kanë roga mesatare, rogat Kosovës ato pare, për me bo blerjet shtrejta, për me bo udhtime të gjdo javshme, apo thjesht po shkojnë, po bojnë udhtime hajtë sa për me shku edhe për disa foto, e ndoshta cepave hanë kifle e croissanta, se nuk e di. Ku i marrin këtë? I rinë kredi edhe e bojnë një pushim që ata e dojnë, po krejt kjo është fjalla për një pushim, se për një pushim shumë mirë dhe mirë që e bojnë. Është fjalla për udhtimet shpeshta, është fjalla për blerje masive. Paret se ku e përqëndrojnë qatë pare që e ka njeri. Dikush, do me thonë, investon në të dukurit që ka pare. Si shoqëri krejt kohën ankohemi që s'ka punë, s'ka pare, s'ka të ardhuna, po shkon në qendra tregtare dhe i shen njerëz
të dyndur në për ato dyqanet të mëdha me qese, me saltanete të ndryshme, dhe pastaj nuk i ndalin edhe fotot nga pushimet, nuk e di, është një kontradikte madhe nga ajo që thuhet edhe që bëhet. Kalojmë të deklarate jote, sepse ende se kemi hap temën edhe po zhvillojmë një temë tjetër. Shumë të rëndësishme. Duhet të jesh vetja, por të ruhesh nga të tjerët. Po pra, e mendoj edhe o zot. A ki pas eksperienca të këqija? Jo, në gjithë nisa prej eksperiencave të mija, që kam ndodhin mu, tash dikush i ka eksperienca të ndryshe, ama në vendin ton ku janë edhe shoqnin ton, nëse ti ki mu konë vetë vetja, para ftyrës, krejt njerëzit, sa e mire, si të qosh për tavolinës, ki mu konë e para gjikume, s'ka në i pëlqy shumë sende. Është mirë mu konë vetja, i shkon ma e mira në botë nëse krejt njerëzit ishim konë vetja, se une nuk jam një tip që t'vivala që to edhe tash, po se unë unë jam që kjo që jam. Edhe pse duna me ndrune për me më pëlqy njerëzit, ose mi ju pëlqy njerëzve. Faktikisht jenë atu jetu ku jenë atu jetu, me njerëz parë jenë atu jetu, kështu që ma mirë është bënu vetja me njerëz e tu, e të tjerë të mboje qatë farë maske, luje qatë farë loje, ose pikërish shite matë menshme, matë moralshme, në tavolina dhe në vendet caktume, për më kone lumëtur. Letë vazhdojmë në këtë vjetë, sepse mund të lidhim deklaratën tonë edhe me temën, e hapim temën për sot. A e vlen të jemi liber i hapër? Po e marim njerë mendimin e ndërimit. Unë ja kom pa shirin, edhe qenit liber i hapur edhe publikisht, po edhe privatisht. Kom menu që njeri duhet me ju dhonë akses njerëzve tjerë, sidomos të afërmve, me qenë vetja, me nda prej eksperiencave përvojave, po mi kanë keq përdorë shumë shpesh, ma djenë në mënyrë të shëmtume. Gjithashtu edhe në televizion, ndull nami, zi, që unë jom i ashpër, jom edhe i keq, besa njerëzit u friksojshin edhe me ullë në një panel se këtë gjuhet e flete, po jo, unë kom qenë thjesht verzioni original, qaj që kom qenë, po thash ja kom pa shirin. Jo gjithmonë duhet me qenë liber i hapur, sepse kjo shoqëri dhe këta njerëz kanë qef me të zbulu kapak. A duhet me majtë politika me njerëzit? Jo. Ti do shme të regu qëndrimin tënë, edhe jo, sepse ti nëse përvar me majtë politika, kërë në kuptar një pëlqyt gjitha tyme. Kjo të jesh liber i hapur, apo në për kuptoj të jesh njeri sinqert, e para unë mendoj që është një dhurat e Zotit që nuk jep çdo kuj, ja jep për zgjedhërve ma të mirë tina. Mirë po kjo varsisht, së unë jëmë vetë natyre sinqert, liber i hapur, më njef publiku, ma që sa vjetë jëmë në skenë, po me në skenë, atë kuptem njerë si zëdhën se policisë, e kështu më karam në televizione, nuk më shef as gjopë, shumë për jetën time personale, për jetën time kur kom pas edhe sfida, kur kom qenë edhe dopt, kur kom qenë edhe pa flok edhe me gjdo gjo, mu ka do... Ndoshta kur kjo arë me një pik të jetës ti mjaftushëm, që për mu ka qenë... edhe pjekon, mi kuptu edhe komente që zdo të thotë mi pas parasysh. Mirë po tash kjo liber i hapër është këndo njerë më varët të raporti me kone ke. Fjalla vjen, familje, nëse ti nuk je sinqert, nuk je liber i hapër në raportet ndërfamiljare po shkoj dhejtë vlaut e motra, nana, baba, me bashortin gjithsesi. Nëse nuk jeti me, si thujnë, me letra qejnë me bashortin, atër linë pyetja pse jeton me ta. Për shkak se nëse dhe në bashorësi ka sekrete, atër nuk di, do me thonë kjo është për mosh një lloj tradhtie, automatikisht. Jo vetë sekrete, po ka dhe verzione. Mirë po tash varsisht, fjala vjen varsisht nga profesioni. Fjala vjen, unë jem avokate, edhe na i kem disa situatat... A i një gjithmonë liber i hapër? Jo, nuk kem liber i hapër, ma ndej ka, do me thonë, mas pari na, unë e dis, juriste e njëfë në thelb drejtësin, shambull, në një veçantë është kushtetutën e Republikës, është rujtja e privatësisë, edhe bune mirë ti që nuk dhe emna, se mundet me të pa di dikush. Edhe tash ti pa morë për asysh, fjalla vjen... Mos ju thuj që ta krejt mësaferve se na merë në rezervohen. Ndërfak, unë po e thëmë, sepse mund del dikush të pa dit, kush e njef qatë nenin të rujtjen e privatësisë, dush me pas shumë prova për mja prek tjetërit privatësin. Se mandej mundet me të... Gjithse na nuk e patëm për privatësia. Kështu që ure me gjitha te mendoj, t'jesh liber i hapur, është dhurat nga Zoti.
por në anën tjetër atë farë, librin e hapur du ta përdorësh varësisht nga raportet. Do me thonë, du të me ditë, a je në raport punës, çfarë natyre të punës e ke, si në raport me të tjerët, edhe me kalimin e kohës e kom pa, do me thonë se njerëzit janë aktor jo të shkollum si jo muj, po janë aktor që atë kuptim janë hipokrit, bile hipokrit për më duket pak, se hipokrit është t'i kesh 2 fytyra, po i kanë edhe 10 fytyra, sa që mu më ka ndodhë gjatë periudhës jetësore në rrethin, nuk po thëmë familjar, shoqërore, tjere, unë shambull jem befasu me diken që e kom konsideru shumë të afër, që kam besu e krejt, pra ndaj këtë bën me mendu, dhe me thonë që me ditë ku me qenë liber i hapër dhe ku me qenë liber i mbyllur me gjithate. Luktura, a ki taku shumë aktor njëtë, që ndoshta ti ke qenë liber i hapër e mandej e ki kuptu që si shdesht me qenë ashtu? Faktikisht, unë e kom prej natyres nuk jam shumë e hapër, kom motra shumë, na jena 6 motra, edhe gjithmonë e kum pa, ju më kane përmbushne që mos me zgjeru rrethin tem, ose mos me u shprej shumë të as të shoqe em nashta ma e ngushta. Kum bisedu me shoqen tem, sa në qka na kanë lidh me njëra tjetërën, po jo me qenë qashë sinqer sa kam qenë me motrat e mija. Për që të arsye, ju më kane përmbushne në familjen tem, mu më vjekeq ato qika që s'ka motra në këtë aspekt, se di që mandej ato munden me ra prek e kësaj. Po me arrit e kjo pika, ki qenë është gënyme, sepse gjithmonë një derën motrës qëre se shoqja nuk i dje të ardhë sa do tjetë aty, motrën e de që e ke përjetësesh, po duhet më artë një pikë për me kuptu. Si të vogla arritemi me shoqe, nuk mundemi shumë liber i hapër me motrën. Unë një më rrit edhe ju me eduku në qatë frimë, me pas motrat e mija të parat. Tash nuk e di, shoqet sigurisht që i kam halja, po jo derin që atë pikë sa e sinqert mu i me qenë me motrat e mija. Unë po thëmë që jam shumë e përmbushnë në këtë aspekt. Kjo qështje s'ka të bëj me motra e me vlazen e me njerës në rreth, ka të bëj me natyren e personit. Sa je i hapur, sa ti lejon prej karakterit tonë që njerës me pas akses në ty. Ndërëm ka njerë ki është e nevojshme mu shprejtë dikosh. Ti tregoj të gjitha, edhe pse kom kaq shumë njerës të afërm, kaq shumë njerës të besueshëm. Në shoqërinë tonë përgjithësi që mojnë ma shumë edhe të marin ma për të menqëm nëse je pak i rezervun. Jo, kjo është i menqëm nuk qelet. Imaginojnë që ka thojnë për mu. Që qelna me të paren. Dhe ama pse po e thuni gjithë, pse po e mu që kjo për më pengon, pse du të me thonë i lejon ti me pasaj akses nëse ti e sinqert edhe... Se ti jep informacion, ti pi lejon. Okej, jep informacion për manirën e full. Nuk është do nësë doshme me ditë gjithë shka dikosh në rrethin. Po, unë e shumë ma të mirë edhe ma të mbarë kur të ullësh edhe full për sandet e tuja personale, për të hekat e tuja, për mërë edhe familja, ju për lava me motrë nuk është mbare, me tregu se sa mu ullë dhe me folju ne, a e pa venderimi se qa ka bo, ndodhë, jo vishte na, po gjithë ka, ama jo me u marë nëse unë ty të tregoj gjithë shka për vetën, ose thjesht jom një njeri që ta du të mirë mbrez, ta du të keqen, as kur shkafin, t'jepi gjithë shka për vetës, ta qësën t'avolin, pse ti ki nevoj me më paradgjyku, se pse ti ki nevoj me mendu që unë jom të t'lion ty me pas akses njëtën teme. Pse ti po e len? Po nuk, pse po jep në dorë një argument, një diçka, po është problemi që ti po flet prap në saj e të asaj, që po mendon si tjertë janë si ti. Nëse tjertë kishin me qenë sinqertë si ti, atër kërkush s'kish me kesh përdor kur gjo kërkuj, edhe kishim me varë një jetën s'lumë. Ti në moment kur jep diçka personale dikujt, ja ke dhonë një armë që nesër një moment caktum në saj, është i keqa e ka me të godit. Është e çuditshme që është njerëz edhe ta kërkojnë një mendim ose një opinion, dhe pastaj kthehen kundërt, pse ma tha kështu, se s'ma thashtu, do më thonë njerës se na dojnë mendime prej te, ti kërkojnë mendime tuja, po nuk dojnë mu pajtu, ti jam a lype mu mendimi, ke mendimi jam në lidhe me një qështje, me një situatë tillë. Derem, ka njerë dine dhe me ta marë atë mirësin tone. Unë shpesh nga eksperiencat ka ndodhë shumë njerëzit? Po, që nga eksperiencat që kam ka ndodhë, unë kam dëshirë shumë, si jo, tepër. Po, është fati që s'm ka dëshpru rrithi i ofërt i familje, sa po këptën tjertë, po gjithsesi, sa që... Ata kanë keq përdorë besi? Po, shumë raste. Fjalla vjen, jam sallë gjykimit edhe unë kam shumë dëshirë me i përkra avokatët dhe avokatët e rinje.
Dhe me thonë, kur mës me kalëzu kratë. Unë i kam 19 vjetë këtu sala, se ti 19 vjetë kur shkanë, edhe mës me kry drejtësisht, ti merë përvoj. Se çdo ditë edhe na marrëm vetë përvoj. Edhe ka ro fjalla, ka qenë diçka pikë kyqe, a mu liru, apo mës mu liru klienti tjetër, jo jemi. Jemi ju, se ka qenë, s'ka pos ka më shku, ka qenë me pranim fajsie, edhe ja kum dimu. I kum thonë, është ky nen, apo kupton ti, përdare, kum dosht me dhonë fuqi kolegut. Fuqi, edhe e ka përdor, edhe me që ato fjalla vjen, ju ka liru klienti. Fjalla vjen që shbe njerë, s'm ka thonë faleminderit. Unë e kom qef nëse dikush ma bën një të mirë që ka të qoftë. Një shishuj me ma dhonë, unë e deri në fund tjetës me qenë minjose për që ato. Se edhe kjo jenë që të farë pjesën, a je liber i hapër asje. Se do me thonë, bile është një farëthënje filozofike, thëtë, krimi i krimit është mos minjoja. E që kjo mos minjoja është kur ti je i hapur, kur ti provon me ndimu, kur ti nuk e sheviq veten gjithmonë dominaj t'jepsh edhe të tjerve. Unë për shembull lidhjen më të fuqishme që më ka met për 40 vite, që është kënaqësi e llojit veçantë, është lidhja me shoqet e studimeve, me cilat kena banu, sa atër ka qenë kohë tjetër, kena banu bashkë Korvekt, për 4 vjetë kena hongër bashkë, kena pi bashkët, edhe tash na jem në pozicionin ndryshme, gjyqtare, prokuror, avokate, që realisht na jem rival pak të prokurisë shambull. Vazhdoni me qenë të hapura me njëna tjetër. Jo të hapura gjithsesi, edhe me një dashunit fëmirore, nëse moj ta quja ashtu, që do me thonë nuk është këput korë. Që po e marrë vetëm një historie që mu më ka dhorë fuqi. Unë e para 2 muaj që kam bërë një protest gjurit, që është një operacion të e Tiranë, edhe një moment po hynë ato motrat me një buqet të madhe të lulles nuk u do ke njeri, edhe ma kishë dërgu e shoqja ime studimeve prej Amerike, se ka ditë kur ko më operu, kishë përësit, edhe mi ka pru lullet, adin qëfar forë se ma ka thonë sa po dola nga anestezioni. Do me thonë, ka edhe shoqet mira, ka edhe shoqet që dënë gjithmonë e jetë, që nuk gjelozën, sepse kena nevoj, edhe në shoqni mu lidhë. Asë njërës mundesh me ditë realisht se prej kujt munden me tartë këshijat në jetë, me ditë me bo një vlerësim ka që të mirë, po besoj që kishim ditë me kënë sakt me qenë liber i hapur e me kënë një mbyllur, po eksperiencat e jetës në mësojnë. Qka ka ndodhë me ty muj? Mu faktikisht më dheq një regull që ja kom caktu vetës, asë një herë nuk që tha kjo du të me thonë faleminderit, e kom kuptu që jo kërrit njerëzit të thojnë faleminderit, edhe prap mjaftohna nëse i bëj dikujt mirë dhe nuk pres me më thonë faleminderit, aje që ka presun është paktën mos me ma këthuj me të kesh, se vjen edhe deri këtu ka një herë qështja. Po sa i përket asaj shprejes që është atje, unë mendoj që sukseset dhe gjanat e mira duhet me ju të regu krejt njerëzve. Për shkak se ata që dojnë kanë me u gëzu, ata që nuk dojnë, dhe me thonë, lete përjetojnë keqë nëse nuk e dojnë suksesin tanë. Ndërsa ana sjellë, as mendoj që gjanat e këqija është mirë me i majtë pak private, për shkak që me i plas ata që nuk dojnë, edhe nuk i nevoj me ju dhanë material, që e patëm bisejt ma herë. Për pse bre egzistojnë që karierën tonë? Për shkak se egzistojnë, se kjo po flet në sajt e asaj që shish dasht me kanë. Diona, kanë diku shishri edhe tek kolegët më mirë me qenë libri hapur, apo i mbyllur? Se për shambull me qenë shumë e hapur me kolegë, nuk është që gjithmonë... Ju e dini që jam mëse e hapur. Edhe, do me thonë, vazhdoj me shprejnë e gjyshës teme që më thotë kur s'ki mu mbush mend, edhe nuk du mu mbush mend saj për ketë kësaj pjese, definitivisht. Unë e kom u konë liber i hapur, nuk kom nevoj me ndryshu për kërkënd, jam që kjo që jam, edhe të këshijat, edhe të mirat, të na du mi qitën pa. Qysh di me qitë vetën të kesh në Instagram, du me qitë edhe të kojtë, se koj vala. A që fakton kjo ndo njëherë përvoja shumë të këshija mes kolegve, ose... As nuk besom që ka në fillimet atë karierës, po e komendu. Ama ta shas edhe një pi. Diona, ki më ndryshu zemër të bu vjetë. Po s'du me ndryshu, se pëse kom nevoj me ndryshu. Unë nuk e kuptoj pëse duhet me funksionu kështu. Atëherë pëse duhet unë, me që e zamë kjo po më pytë pëse duhet mos me të regu gjithë shka. Unë jam shumë pro me kanë sinqert, jam shumë pro mos me të radhëtu kur edhe vetë, jem natyre sinqert, edhe drejt për drejt, kjo ka bon ka njerë që unë me hup shumë njerës, po s'ko dhertë na vazhdojmë prap njejtë. E kam fjallën të gjanat që ti dënë me i majtë privat, ose që duhet mu majtë privat.
Nëse ti më pyet mu pse duhet mu majt privat, unë po du me të pyet ty pse duhet mi qit ato ti. Ku është benefiti i kësaj? Benefiti i kësajna nuk është kërka, apo kupton. Po, në momentin që ulesh në tavolinë sa fol për njerëz të tjerë, pse mos fol për veten? Veç këto gjona nuk mujnë u prej që ka që me fit. Na njerëz jemi, na diku kemi me fol, diçka kemi me thonë. Kemi ndryshu Diona se ti je vajzë e ri, je shumë e sinqert, po përvoja jetës ko me të mësue. Shambullune, 10 orë, me 20 vjetor i boj 60 vjetë. Se femnat e kanë zanat nësë me kalzu vjetë, unë edhe pa i boj, ja qesë që aty për para, i boj 60 vjetë. Edhe në moshën 60 vjeqare mora një mësim prej një artistës të madhe të Kosovës. Thash, e pat një event, thash, se ke thirë këto e këto, ajo më dha mend muë. Tha, për shambull, më ka vdik nana, kush s'ka ardhë me më pa për nanë, pëse me thirë për dasëm. E, thash, të falimderit shumë. Ma dha një mësim. Do me thona, gjdo herë, duke bu vjetë, na më shkojmë duke u perfekcionu. Ti jetë e sinqert, jeri, me kalimin e kohës e shet që sinceriteti jëtë, edhe i libri hapër, edhe për ty ndërin vlen, ka pak ko me damtu njetë. Jo pak, shumë. Po menoj që na po kesh kuptohemi, për shkak se na nuk po thojmë që du të mu ullë edhe mos me kallëzu kur gjë për veten. Na po thojmë që nuk du të me kallëzu. Po gjithë kemi nga një shoqëri që për 5 minuta ta tregon jetën e tyre. Po, ama na po thojmë mos me i kallëzu do sene që nesër dikush mundet me i pas armë edhe me të godit ty, për shkak se në fundit s'është e nevojshme. Jo, ato armë me të godit ty është vish nëse bën vepër penale. Adem, bën vepër penale. Rolin e avokatës. Jo, po të thëmë, nëse bën vepër penale, i thu dikuj e kom bërë këtë, atër e ki rrezikin potencial. Ta kanë këthy njerëzit me të keq ka njëherë. 100 herë, jo ka njëherë. Po që ata po thamë, mos preventive, mos me ndohë qaj, atër do sene nësë është nevoja. Dhe Bilencia kaloj, ko gjakë morse jam. Na njerëz jemi, nuk muj me umbyll totalisht hermetikisht. Nuk muj me kriju qaq rezerva në vetën. E kemi me fol, diku ma shumë e diku ma pak, po është mirë me izgjedh njerëz me cilë të flasim. Sepse fatura e asaj që thomë të njerëz caktum shpesh është shumë e lartë. Edhe jo, nuk na vrasin me plumba, nuk ashtu, po metaforikisht po. Fjallë tona ka njerë na kthejmë bumerang edhe na vrasin. Dhe besa zdenas që a ki thonë, dëgjëm, derem, sidomos nëse kena mundësin kështu me qenë paramiteve të informimit, ku kanë mundësin me pas qasje plot, sidomos tash kjo TikTok, ku pi donë ato videot, ku pi u konvenan, është e pa mundur ti mi ju pëlqy të gjithve. Do me thonë, pa pas armeq, sa që ka njerë mu më shkën, adi veç më shkën buze në gaz, për veti ku i gjenë ato fjallë, do me thonë, ke komplimente, po ke edhe që den me të fy, ato e pranon, po ti kur e njef dikon, kur i ke kushtu kod dikuj, kur e ke dosh dikon sinqerisht, pavarësisht që aty në dashurive që i përmenda që jenë shumë ta, do me thonë edhe ndome, po dhe dashnia ndaj shoqes, ose ndaj shokut, ose ndaj mikut, ose është një falloj dashnije, për shkak se ti ki nevoj, është ai motivi gregar, quhen psikologji, që ti ki nevoj me qenë i shoqërizuar, i shoqëruar me diken, ki nevoj me thonë e kom diken. Edhe tani këto momente ty kur të thejnë, ata në fakt ty të thejnë për dhe t'jepin mend që në raste tjera si me vepru. Kështu që kjo është shpat me dyteja përgjigje e kësaj. Duhet t'jesh apo s'duhet t'jesh, po jo edhe t'jesh i mbyll, edhe t'jesh një person me shumë ftyra, edhe t'jesh një person i cili nesër vjen me vjell nëse e shoh. Unë është fjala vjen kum pas një sfidë shëndetësore për fatin e mirë para 7 vite, shumë mirë jam tash, edhe tash më ka thonë e kum taku personin, gru, edhe unë pyq qatë shumë, e interesoj qatë shumë, mu më zgjoj interes, më rëthash nuk kom atë shumë mitësi, që atë shumë pidhim në asaj, kur përshoj kish pos hallin e vetë. A është more na mi komuniku ka njëherë që zoti është vetë jeta, është vol që din me sfidu me momentet mira, me momentet vështira, pse duhet mu paraqit tila, edhe në ata persona vi që eliminoj kështu mënyrë të kulturume, edhe kur t'i shoh prapi për shëndeti edhe është ajo një poezi Adelina Mamaqit, për nëse ajo ko të bëj... Përmbëll ma me poezi të ajo në poezi. Jo, ajo vetëm e thot kështu, pa ajo i thot djem vetri. Thot osa që di me ty o djallosh, kur ti me busqeshe unë t'a kthej, osi nuk mund është t'a kuptosh, se qeshja ime të gënjen. Edhe unë do me thonë... Qite pika në bi për këtë emision. Pa që më deroj shumë. Në atë kuptim do me thonë tivi që eliminon qatë person, eliminon, pikrisht thash do të me konë libri i hapur, do të me konë brenda familjes.
Edhe brenda familjes nuk bën me majtë sekrete, për shkak se nëse kena nevojë diçka në momentin më të vështirë, është familja ajo e cila e para reagon për ty. Prandaj nëse ti rezervohesh ndaj familjes, ku po mbetet më? Faleminderit shumë të gjithëve që ishit pjesë e Litway, kisha kënaqësinë. Po, e kën plot 50 minuta. Gjysore që po vazhdojnë. Jo, ka që kemi në dispozicion kohë, faleminderit ndërëm në zire. Ne do t'jemi Elita, ma nërë në biqe dhe një fjallë të lutem. Porna. Ndoshta mi ndërhy mujes, po më vind të ketë si ju kitë matrisë one, tash mos pja marrë kohën si avokate. Te aktrimi, te orti, edhe vetë si qëqëri kosovare nuk i japëm shumë rëllë edhe rëndësi. Po e marëm shembull, e patëm vdekjen e aktorit të madh Enver Petrosi, një aktor me renome jashtë Republikës të Kosovës, edhe që di nderimin se s'ma ka përcjell, statusi im ka qenë presidente bëje një ditëzije për humbin një aktori aq të madh, edhe nuk reagoj askush. As nuk u majt një debat. Gushlimet e familjarve dhe komunitetit artistik, kështu që... Edhe njerë po e thëmë poezdinë, o sa qudime ty e djalosh, për unë të busqeshe ti ma këthen, por si s'mundesh të kuptosh se qeshja ime të gënjen. Prandaj, kur dëni me eliminu njerëzit, vetëm i busqesh edhe ju kujtojt kjo poezi, edhe i eliminu. Ama edhe mos të ndroni për një. Fiona, e kupton ti ma mirë punën e minutajës. Do t'fillojmë edhe falimderimin e partnerve tonë të këti emisioni me Kolegjin AB, që është institucioni më i madh jo publik në troje shqiptare. Tashmë 2 dekada e gjysëm AB është lider i pakontestueshëm në sistemin e arsimit të lartë në vend dhe jo vetëm. Mos harrojmë ta falimderojmë më të rëndësishmen të gjithë maturantët që dëshirojnë të regjistrohen në vitin akademik 2025-2026. Afati për regjistrimin është hapur dhe ju pret një super eksperiencë në Kolegjin AB. Ndërsa British School of Kosova është ndërtuar mbi standarde evropiane dhe British School of Kosova është institucion edukativo-arsimor që ofron nxënësve shkollim bashkëkohor në të gjitha nivelet të arsimit para universitar. Në BSK tashmë mund të gjeni edhe drejtimin më të ri të programimit. Kaq kishim për këtë emision, faleminderit edhe një herë, por shpresoj që e keni kamën e mbar që të na ecë kjo sezon edhe më bukur. Besoj që po. Suksese. Ndërem, shihemi në emisionin tjetër. Patjetër, me kënaqësi. Natën e mirë gjithëve. Mua.